Rusia tashmë është në fazën e luftës të nxehtë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kështu pretendon zëvendës ministri jashtëm rus, Sergei Ryabkov, që akuzon Washingtonin për përfshije të drejtë për drejtë në një luftë hibride ndaj Moskës në mënyrë të ndryshme. Duke folur për Radio Sputnik, numri 2 diplomacist ka thënë se për fat të keq, tashmë po flitet gjithnjë më tepër për kërcënimin e një konflikti bërthamor. Zyrtari rus foli edhe për traktatën e New Stuart për menaxhimin e armëve bërthamore me Shtetet e Bashkuara, duke thënë se ajo marrëveshje nuk ka vdekur, por është terapi intensive. Vladimir Putin njoftoi në shkurt tërheqjen nga ky pakt, sa kaq nuk ka munguar as akuzat e Moskës në Kievit. Ministria e Jashtme ruse pretendon se Ukraina po kërkon të eliminojë besimin ortodoks nga vendi. Nga ana tjetër, komandat ukrainase dhe forcat e mbrojtjes njoftuan se po përgatitin një kundërofensiv për të shtyrë pas ushtrinë ruse. Një ndër sunimet e Kievit tash që të rimarin kontrollin e Krimes aneksuar nga Federata Ruse. Si pas këshiltarët e presidentit Zelenski, Mikhailo Podolyak, ka dishulli do të rikthehet Ukrainë shumë shpejt, brenda disa muajve.